çështja e emërtimit, çështja e vendosjes së emrit ndaj fëmijët posalindur është një çështje që shpesh pyetemi për të. Pra ajo çfarë ju këshilloj është që t'ju nxitni emra me kuptim të mirë. Dhe emrat ndahen në disa kategori. Emrat më të dashur te krijuesi janë emrat që shprehin robëri ndaj tij, që shprehin skllavërim ndaj tij. Se kjo është ajo që Islami sillet tërësisht rreth kësaj. Mjo bë Zotit rob. Mjo sklavru Zotit, mjo nënshtru atij. Për atë arsye emrat më të dashur tek Allah janë Rabbi Allahut dhe Rabb i gjithëmshëshmit. Abdullah dhe Abdurrahman. Pas kësaj në radhë dytë vijnë emrat më të mirë janë emrat e profetëve dhe gjithashtu emrat e njerëzve të mirë. Arsyeja pse është e rekomanduar që t'u ngjesim njerëzve emrat profetëve dhe të njerëzve të mirë është që të ndikojë ky emërtim në imitimin e tyre. Dhe jo vetëm ne muslimanët, por çdo popull i vendosin fëmijëve të tyre emra të mdhenjve të tyre, me shpresë që të bëhen sikur ta. Mirpo ne si muslimanë besojmë që më të mirët e njerëzimit janë profetët dhe njerëzit e mirë, pasues e denj të tyre. Për atë arsye rekomandohet që t'ju ngjesim njerëzve emrat profetëve të njerëzit mirë, me shpresë që fëmia të ndikohet prej atij emërtimi dhe ta përkujton se kush është emërtuar me atë emër në mënyrë që ta ndjek rrugën e tij. Kur jemi te emrat e pejgamberëve, këto venerojnë një gjë. Doon shumica e emrave të pejgamberëve janë emra hebrej. Nuk janë arab. Kështu që kur ta shikoj shumica e emrave islam nuk janë arab. Tani këta shikoni Islami nuk e ka synim në arabizu neve. Sulejmani ka qenë tek Benu Israil, gjuhë hebreje. Davudi gjithashtu, Musa gjithashtu. Isa është dërguar te Benu Israil. Pra shumica e emra pejgamberë janë hebrej. Dhe kështu që nuk është qëllimi mu arabizu siç mendojnë disa njerëz. Pas këtij lloji vijnë në lloji tretë emra të përgjithshëm me kuptim të mirë. E këtu të lloji tretë i rekomandoj çdo vendi mi ngjit të popullit të tij, gjuhën e vet. Pra këtu të kjo kategoria tretë ju rekomandoj që t'ja ngjitni fëmijëve emrat shqip me kuptim të mirë. Pra keni kujdes gjithmonë ngjitja kuptim të mirë. Kurse ajo që e veprojnë disa që insistojnë vetëm emra arab me ngjit, pa e marrë parasysh kuptimin, kjo nuk është në rregull. Se pse është diçka arabe nuk do të thonë që është islam. Kemi parasysh sa vendet arabe kanë shumë më pak musliman se sa na. Për shembull Libani është vend arab, pas 50% si ka musliman. Ne në Kosovë kemi shumë musliman se ta. Pra nuk do të thonë diçka që është arabe, që është islame, nuk ka patjetër. Janë gjesën emra ndryshëm, tash nuk po du me përmend shembuj, po nga një herë nuk e kanë kuptimin e mirë. Por se ajo që e rekomandoj më shumë është që pas emrit të parë dhe dytë, lloji tretë, pra një dhonë jep një emra shqip me domethënie të mirë. As arab, po as anglez, gjerman, po të këtë popullit tonë, kulturës tonë, gjuhës tonë, mas shikojmë me u shkrije, kemi ne kulturën tonë, edhe po, elhamdulillah, dhe kjo është prej mirësi Zotit që Islami nuk ta imponon kulturën, se kemi një rregull të gjigande, një pe 5 rregulla gjigande të jurisprudencës është el arfu muhakkem, do zakoni është gjykatës. Kjo nxjerr nga Kurani dhe Suneti, që aludon që çdo popull duhet me shku sipas zakonet të veta, përderisa ato zakone nuk bin kundërshtim me urdhrat apo ndalesat e krijuesit. Sa e bukur është Islami, shikoni. Çdo popull shkon me kulturën e vet, me zakonet e vet. Pra ne kemi kulturën tonë, s'kemi as lindje as perëndim, çdo popull e përmban kulturën e vet, gjuhën e vet, po thjesht Islami është për me robëru ndaj Zotit, ju zbatu urdhrat e tij, e më largu ndalesat e tij,
se Zoti e din më së miri se çka është e mirë për neve.